Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të vazhdojmë të fokusohemi tek çështja më madhore me të cilën po ballafaqohet gjeopolitika globale. Bëhet fjalë për luftën në Iran. Do të analizojmë realitetin konkret në terren, por edhe pasojat që ajo ka në rajonin e lindjes së mesme, në raportet mes aleatëve brenda Aleancës Ushtarake të NATO, por dhe impaktin që ajo ka në Ballkan. Për ta bërë këtë bisedë, në pjesën e parë të këtij emisioni, unë kam kënaqësinë që të jem në shoqërinë e zotit Artur Meçollari, ish komandanti i flotës ushtarake detare shqiptare. Zoti Meçollari, të falenderoj. Faleminderit për ftesën. Të falenderoj. Në lidhje direkte nga Prishtina, unë kam kënaqësinë që të kem zotin apo më saktë General Hysen Gecaj, njërin prej ekspertëve më të njohur të çështjeve ushtarake dhe të sigurisë në Kosovë. General, ju falenderoj që na u bashkuat. Faleminderit juve. Dhe në lidhje direkte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë kam kënaqësinë që të kem Dorand Vojkën, gazetar, autor, apo më saktë drejtues i portalit e vërteta.net. Të falenderoj Dorand që na u bashkove. Mersi si gjithmonë, Franco. Falenderoj. Zoti Meçollari, doja që ta fillonim bashk. Kjo fazë e re e luftimeve, duke u fokusuar vetëm tek luftimet. Numri total i sulmeve të kryera deri më tani vetëm nga ushtria izraelite është mbi 8500, ndërkohë që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kryer sulme, por më të pakta, por më të rënda dhe më strategjike. Ju si e keni parë intensitetin e sulmeve kundër Iranit? Shiko, intensiteti sulmet kanë kaluar 12.000, duke përfshirë dhe Shtetet Bashkuara, duke përfshirë, ka kaluar mbi 12.000. Dhe po ta gjykosh nga pikpamja ushtarake, është një intensitet i lartë sulmeve, i sulmeve që kanë ndodhur. Thelbi qëndron që planizimi ushtarak duket që është i mirë, ka superioritet ajror, por kemi një gap, kemi një ndek midis objektivit strategjik dhe kapaciteteve ushtarake, pra cilat janë ato, çfarë objektivi kanë objektivet, cilat janë objektivet ushtarake dhe cili është objektivi strategjik. Këtu kemi një mospërputhje në planin strategjik. Pse? Sepse po ta shikojmë me vëmendje, objektivat ushtarake në nivel strategjik janë 3. Nëse mund ta definojmë si një të vetëm, është demilitarizimi i Iranit, kryesisht në 3 komponent, që është mos ketë armë bërthamore, mos ketë raketa me rrezet mesme ose me rrezet shkurtër, mos të financoj grupet proxy, dhe e treta të mbajtë lirë kanalin e Ormuzit. Pra, këto janë objektivat ushtarake. Por, në qoftë se do të shikojmë, këto objektivat ushtarake nuk synojnë ose nuk arrin dot ndryshimin e regjimit. Kur objektivi politik i deklaruar është ndryshimi i regjimit. Ndryshimi i regjimit nuk mund të ndodhë pa një forcë të brendshme, pa dikë të komunikosh brenda, sepse fuqia ajrore krijon terrenin për ndryshimin politik, por nuk e realizon dot atë. Si e tillë, kemi një ndek. Kjo vi për shkak sepse në Shtetet e Bashkuara kemi 2 nivele drejtimit të cilat nuk harmonizohen me njëra tjetrën. Kemi drejtimin politik, kemi dhe drejtimin ushtarak. Dhe drejtimi politik i Shtetet Bashkuara ka një objektiv, ose objektivi që ata i kanë vetes është përtej kapaciteteve ose mundësive që ka forca armatosur e Shtetet Bashkuara, apo dhe Izraelit. Kjo do të thotë që ose do të ndryshohet objektivi ushtarak, do të përputhet me objektivin politik, ose do të ndryshohet objektivi politik dhe do vitë tek objektivi ushtarak. E para nuk mund të ndodhi, sepse që të rriten kapacitet do të thotë që Shtetet e Bashkuara duhet të futin ushtrinë në terren. Gjë që do të jetë kushti më i madh që mund të ndodhte Shteteve të Bashkuara, fuqisë së Shteteve të Bashkuara. Si e tillë, vim tek versioni 2, tek opsioni 2, që Shtetet e Bashkuara duhet të ndryshojnë objektivin strategjik. Dhe këtu vim tek situata çfarë po ndodh. Në fakt deri ditën e 10 ose të 11 kishin përputhje në fakt, pavarësisht retorikës. Sepse ishte ndoshta dhe fillimi. Ishte dhe fillimi, objektivat e goditura ishin qartësisht ushtarake, nuk goditeshin objektivat strategjike kombëtare siç ishin
rafinerit e naftës apo instalimet e naftës e tjera nuk goditeshin. Dhe ndodhi pikërisht ajo që nuk duhet të ndodhte. Izraeli në shkelje të kësaj marrëveshje, në shkelje të duke cënuar pikërisht objektivin politik, bëri goditjen e fushës naftës të Iranit që e ndan me Katarin. Këtu pastaj loja filloi ndryshe. Dhe sot po ta shikojmë në fakt e gjithë strategji, pavarësisht se presidenti Trump është një president kaotik në deklaratat e tij, një gjë duket qartë që ai po kërkon të modifikojë objektivin strategjik, pra të vejë dhe këto pushimet mos goditjet e rafinerive të naftës. 10 ditore. Vetëm për rafineriet e naftës, nuk bëhet fjalë për energjetike, jo për objektivat ushtarake. Kërkojnë pikërisht që të çojnë në trasen e mëparshme objektivin strategjik. Natyrisht sot Shtetet Bashkuara të Amerikës janë pranë ose mund të arrijnë objektivin strategjik të demilitarizimit, por u duhet një rrugdalje, u duhet një qasje tjetër që të arrijnë në fund edhe atë exit strategy. Nëse ata do të arrijnë objektivin demilitarizimin, e kanë më të thjesht për të arritur tek strategjia e tretë. Daljes, shumë e drejtë. General Gecaj, pas këtij prezantimi që bëri zoti Meçollari, doja t'ju pyesja, si po e shihni ju reagimin e Iranit, i cili për hir të së vërtetës në javën e parë dhe në 10 ditëshin e parë u godit shumë fort dhe shumë ashpër në instalimet ushtarake. Por ajo çka i ka befasuar shumë ekspertë të çështjeve të sigurisë është fakti që ai vazhdon me intensitet të përdor raketa balistike me rrezet të gjatë, me rrezet të mesme dhe vazhdon të përdor dronët kamikaz, por edhe ka aktivizuar Hezbollahun, milicin në Irak dhe në Siri dhe rebelët Houthi në Yemen. Ju si e keni parë këtë dimension reagues të Iranit? Zoti Meçollari me të drejtë i analizoj dhe i parashtroj disa ide të cilat qëndrojnë në kuptimin taktik dhe strategjik. Mirë po, dihet shumë mirë dhe është e qartë që asnjë plan i cili sajohet për të vepruar në një territor të caktuar, paraprakisht gjatë zbatimit të tij mund të vijë deri te ndryshimet dhe nuk i mbijeton deri në fund të qëllimit apo synimit të tij. Prandaj edhe janë këto gape që u përmendën nga zoti Meçollari dhe sigurisht që gjatë rrugtimit të matutjeshëm, gjatë luftimeve të matutjeshme dhe duke i pa mangësitë që po dalin në pa dhe problemet, do të tentohet që këto gape të mbyllen disi dhe të gjenden zgjidhje më adekuate për të vazhduar matutje me luftimet. Nuk e di apo dëgjoni, Po, ju dëgjoj shumë mirë. Jo, ju dëgjoj shumë mirë, general. Ju dëgjoj shumë mirë. Dhe ju shohim. Prandaj, se të unë kishte një ndërpremje këtu. Prandaj e them që edhe Irani me veprimet e veta ushtarake, sigurisht që shumicën e analistëve në botë kudo i ka sjellë në një pozicion që të ndjen të befasuar me veprimet, por unë mendoj që kjo është dashur të parashikohet dhe të pritet, për shkak se pak a shumë kapacitetet e Iranit nuk është që kanë qenë të panjohura tërësisht, sidomos për institucionet e ndryshme të sigurisë, të cilat kanë kapacitetet mjaftueshme për t'i përcjellë këto zhvillime ushtarake të Iranit, qofshin nga ana e izraelitëve apo edhe amerikanëve. Dhe është shumë e pritshme dhe shumë normale që kur një shtet sulmohet, ai përdor të gjitha kapacitetet e mundshme, kapacitetet këto të cilat ju i përmend të gjitha me radhë, me shumë të drejtë, dhe sigurisht që këto kapacitete do të vazhdohet edhe matutje të përdoren, për shkak se kjo në një farë mënyre tregon forcën dhe këmbgulsinë e vet Iranit për të rezistuar ndaj sulmit amerikan dhe izraelit. Prandaj për mua kjo nuk është një befasi shumë e madhe, për shkak se është krejtësisht normale që një shtet i cili sulmohet
të përdorë të gjitha kapacitetet e mundshme. Ajo çka ka qenë paksa më e panjohur për opinion dhe më e befasueshme janë raketat me rreze të gjatë të veprimit të cilat ka mundësi t'i fusë Irani në përdorim, por shtrohet pyetja se cili është numri aty në raketa dhe me çfarë numri disponon Irani dhe për sa kohë mund të rrezikoj asetet ushtarake amerikane të cilat janë të shtrime gjithandej në shtetet arabe, apo edhe dikun gjetiu. Dhe kjo është një përcaktues në fakt i cili detyron edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Izraelin që të rishqyrtojnë planet e mëhershme të cilat i kishin përgatit për sulmu Iranin dhe për t'ju përshtat aty në gapeve që i përmendi me të drejtë edhe zoti Meçollari. Po, Dorand, në vazhdim të bisedës në studio me ushtarakët, për të dalë tek dimensioni politik, flitet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka është rrjedhur në media plani 15 pikësh i presidentit Trump drejtuar Iranit, ndërkohë që flitet edhe për një plan prej 5 pikësh nga Irani drejtuar Shteteve të Bashkuara. Unë i kam këtu të gjitha pikat, por më tërhoqi vëmendje një analizë një kolegës time të BBC-s, ajo tha 15 kërkesat e Trumpit dhe 5 kërkesat e Iranit janë maksimaliste dhe përjashtojnë njëra tjetrën dhe nuk krijojnë trasen për të gjetur zgjidhje. Po, është e vërtet dhe për të kuptuar këtë pikë duhet kuptuar mënyra e bërjes politik të presidentit Trump, ku ai në fillim fare kërkon maksimumin e mundur, edhe iranianët me sa duket kanë mësuar nga presidenti Trump dhe ata kërkojnë maksimumin e mundur dhe si thua është gjatë rrugës varet se si do të shkojë lufta, por gjatë rrugës ata do të puqen në një pikë në mes, besoj unë, dhe do të kemi në qoftë se nuk është shkatruar njëra pala, po tjetër do kemi një marrëveshje diku në mes. Ama Franco duhet ta kaloj këtë analizë pak në një këndvështrim ndryshe, sepse në qoftë se shikojmë këtë që po ndodh në mënyrë momentale, atëherë nuk bëjnë sens këto që po ndodhin dhe që do të fokusohemi tek gjërat e momentit, pra sulmin amerikan kundër përgjigjen iraniane. Unë do ta mundohesha ta fokusoja pak të analizë në vizionin amerikan për sa i përket lindjes së mesme. Dhe në qoftë se e kuptojmë vizionin amerikan me doktrinën Wolfowitz të adoptuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës 1992 dhe me gjithë aktivitetet e Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është prej fillimit të viteve 1980 deri tani, do të kuptojmë se ajo që po ndodh tani në lindjen e mesme është një plan i cili po ekzekutohet shumë mirë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket vizionit të tyre, shumë mirë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit, dhe ç'duam të them me këtë. Plani amerikan për lindjen e mesme është kthimi i Izraelit në një superfuqi në lindjen e mesme, sepse kështu Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet aleatit të saj më të ngushtë Izraelit do të kishin mundësi të kontrollonin lindjen e mesme nëpërmjet Izraelit dhe nëpërmjet vizionit presidentit Trump, ai do të mundet të rigjej, se nuk do të kishte nevojë më që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kishin një footprint, të kishin ato forcat e tyre ushtarake në lindjen e mesme, në qoftë se Izraeli do të kthehej në këtë superfuqi. Dhe në qoftë se e mendojmë këtë, atëherë çdo gjë që shikojmë tani bën sens. Dhe ç'dua të them me këtë? Bën sens sulmi ndaj se patëm diskutime që presidenti Trump ka ndaluar sulmin ndaj Iranit për sa i përket infrastrukturës energjetike dhe infrastrukturës civile të Iranit. Por kjo nuk është e vërtetë sepse deri para një ore, Izraeli, sigurisht në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, goditën pjesën e implantit nuklear të Iranit, ku përpunohet ujë i Iran dhe ku përpunohet ajo yellow cake, pra ku përpunohet ajo, si po thotë shqip yellow cake, torta e verdhë, materiali i cili përdoret për pasurimin e uraniumit. Për pasurimin e uraniumit. Gjithashtu, Izraeli së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë goditur 2 fabrikat më të mëdha prodhuese, uzina më të mëdha prodhuese të Iranit, të hekurit në Iran. Pra një nga gjërat që Irani prodhon, që eksporton më tepër.
Sigurisht që kjo do të kthejë edhe direkt forcat ushtarake të Iranit dolën një intervistë, thanë që dolën një deklaratë, thanë që ne do ta kthejmë atë nderin që na bën në të gjithë rajonin. Po çdo të sjellë kjo, po kjo do të sjellë një dobësim, jo vetëm të Iranit, ta kuptojmë që Irani kërkohet të dobësohet sepse ai është rivali kryesor kundër Izraelit, por në qoftë se Irani kundërpërgjigjet ndaj vendeve ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bazë dhe nga vendet ku vetë Irani tha që do të kundërpërgjigjet, në Arabi Saudite, në Oman, në Bahrein dhe kështu me radhë, çdo të sjellë kjo. Kjo do të sjellë rënimin total të këtyre vendeve dhe kthimin e Izraelit në një superfuqi totale për rajonin. Dhe si thash, në qoftë se kuptojmë këtë, atëherë kuptojmë që Izraeli ka një mision të vetëm. Izraeli mision e vet ka bombardimin e infrastrukturës civile, infrastrukturës qytetare të Iranit, bombardimin e infrastrukturës policore në mënyrë që të ketë një ndryshim regjimi në Iran, ndërsa Shtetet e Bashkuara kanë një strategji tjetër. Ata kanë bombardimin e forcave ushtarake, pra ushtrisë e Iranit për të dekapituar këtë pjesë të Iranit. Të dyja palët në sintoni të plot, po bëjnë detyrën e tyre për të arritur qëllimin tyre kryesor dhe për të eliminuar Iranin si një forcë konkurruese e Izraelit në rajon. Duke arritur këtë, atëherë kthehemi në atë si thua versionin e vjetër, apo versionin, apo strategjinë, apo end goal sistemit të Shtetit të Bashkuara të Amerikës, ku Izraeli si do të ketë në këtë superfuqi në lindjen e mesme dhe nuk do të ketë asnjë palë më konkurruese për të konkurruar Izraelin dhe përpasoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lindjen e mesme. Ishe shumë i qartë, Dorand, falenderoj. Zoti Meçollari, e përmendi Dorandi dhe është qetësim madhor goditja e objektivave të nivelit të tillë strategjik ku përpunohet materiali bërthamor dhe shqetësimi për një shpërthim bërthamor qoftë në Iran, por edhe fakti që Irani ka goditur objektiva afër impianteve bërthamore në Izrael e ka rritur në kulm tensionin. Po shkohet drejt një ballafaqimi në nivelet kaq të larta strategjike? Ja, të kuptojnë që kur flasim goditja e vendeve ku ndodh pasurimi, duhet të ketë detonim. Të ndodhi shpërthimi. Këtu po bëjmë për shkatrimi infrastrukture. Po goditën edhe fare afër objektivave. Hyrja e malit ku është instaluar. Po duhet të ndodhi detonimi. Detonimi sigur ruhet, do të thuash. Jo, po detonimi nuk ndodh me shkatrimin e malit apo me. Domethënë ka një procedurë. Jo, duhet të goditet saktësisht ajo element që është i shpërthyr që të ndodhi shpërtimi. Nuk është se u godit mali dhe ndodhi shpërtimi. Pra para e dyta, objektivat të tilla ku bëhet pasurimi i uraniumit janë objektiva të karakterit ushtarak. Pse? Sepse gjithë lufta, një nga elemente e objektiva, një nga objektivat është pasurimi i uraniumit. Si e tillë pra që të mos ketë më Irani asnjë armë bërthamore dhe as ujë të rëndë dhe asgjë tjetër. Pra, është objektiv ushtarak dhe këtë e kanë bërë edhe Shtetet e Bashkuara. Por lufta filloi të eskalonte, siç e thash, mbas goditjes së fushës gazit. Aty filloi, apo që në fillim godit një rafineri nafte në Teheran, e cila krijoi edhe atë shiun toksik, një ditë që rashi. Pra kemi një, si po ta shikojmë me vëmendje, kemi objektiva të ndryshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë objektiv tjetër dhe duket që Izraeli ka objektiv tjetër. Dhe këtu kemi edhe përplasje midis Shtetit Bashkuara të Amerikës. Po, ishte rasti i zëvendës presidentit J.D. Vance me Netanyahu që po flitet për përplasje të qasje. Netanyahu është duke e luajtur lojën në interesin e tij. Pse? Sepse në fakt shiko, problemi është që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një doktrinë e cila funksionon nga viti 1990, që është doktrina Powell. Doktrina Powell ka disa parime dhe po ta shikojmë fillimin e luftës, pavarësisht retorikës, ndryshim regjimi, në fakt, objektivat ushtarak, siç e sqarova, nuk ishin për ndryshim regjimi, ishin për demilitarizim, pavarësisht retorikës dhe objektivat ushtarak përcaktohen në urdhrin operacional, nuk përcaktohen në çfarë thot presidenti Trump. Natyrisht do të ishte e dëshiruar, por kjo do të varet nga elementet tjerë që nuk varen nga Shtetet e Bashkuara. Dhe për këtë arsye, kurse objektivat e Izraelit janë të ndryshme nga këto. Doktrina Powell ka disa
qasje të tjera, thot lufta duhet të jetë shkurtër me objektiva të arritshëm dhe në fund të ketë strategji dalje. Dalse. Pra, pa strategji dalje nuk mund të futesh. Dhe në fakt, deri në ditën e 10, në qoftë do ta shikojmë, kishin strategji dalje. Por situata ndryshoi dhe në fakt situata u rëndua akoma më shumë, jo vetëm me goditjen e objektiva në tokë, po sidomos mbyllja e ngushticës së Hormuzit, e cila krijoi në fakt një kolaps ose krijoi një problematik në motorin ekonomik global. Dhe kjo e vuri në presion presidentin Trump. Gjë që çfarë bëri? I dha afat, nga 5 ditë e bëri 10 ditë, i liroi sanksionet, pra i liroi dhe sanksionet Iranit që të kryej. Pse? Sepse kërkon që të japi frymarrje. Duket që objektivat ushtarake të Izraelit ishin përtej objektivave politik që kishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo solli kaosin midis objektivave politik dhe objektiva ushtarak të dyja palëve në këtë. Gjithsesi, një gjë është e vërtetë që kur marrim dhe analizojmë një situatë të paktën luftarake, duhet edhe kujdes. Pse? Sepse ndodh kjo që ne marrim një raportin e një dite dhe e konsiderojmë sikur është raporti i luftës. Jo, ai ishte raporti fotografie e një dite të caktuar. Pastaj marrim dhe objektivat e nivelit taktik, i ngrëmë si objektivat nivelit strategjik dhe fillojmë një analizë tjetër. Po u marr vetëm një rast. Goditja e bazës detare ose e komandës së flotës 5 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bahrein. Kur u godit, fillojnë u godit radari jepte të dhënat e kësaj, kur u godit baza, në bazë nuk kishte asnjë person, sepse nuk rezulton asnjë, jo i vdekur, po as i plagosur. Do të thotë baza nuk kishte kapacitete operacionale në momentin që u godit. Njerëzit kishin dalë dhe nuk ishte pjesë e operacionit që po bënin Shtetet e Bashkuara. As radari, as sistemi komandim kontrol, as sistemi komunikimit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejtonin operacionin me bazë në det, nuk e kishin me bazë në tokë dhe nuk kishin lidhje me komandën, pra komanda nuk funksiononte. Por çfarë ndodh? Ndodh ajo që u godit baza, është normale u godit. Në kohë lufte, por në bazë nuk ishte njëri dhe nuk funksiononte. Atëre, në media u godit bazë komanda e flotës 6. Në fakt u godit një infrastrukturë sepse komanda kishte ikur që aty, kishte vajtur në një vend tjetër, kishte vajtur në aeroplan mbajtëse dhe komandonte që andea. Pra nuk u godit komanda, u godit infrastruktura e komandës, kurse komanda funksiononte. Pra, në këtë mënyrë duke ngritur nivelin taktik, duke e parë situatën vetëm për ditën e sotme, pra një pamje fotografi të sotme, dhe duke mos e parë në retrospektiv dhe në perspektiv, por duke e parë dhe duke ngritur nivelin e një elementi nga taktik në strategjik, ne bëjmë gabimi bëhet në analizën strategjike pastaj. Dhe do vim tek ajo që në fund si mund të dalë Amerika nga kjo luftë. Qartë. General Gecaj, ajo çka tërheq vëmendjen dhe media ndërkombëtare e nënvizonin është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po vazhdojnë dhe dërgojnë marinca dhe ushtar amerikan në gjirin persik, pa specifikuar objektivin e tyre. Madje shifra e fundit që dha BBC-ja ishte 10.000 ushtar amerikan në afërsi të Iranit. Përse? Unë në pjesën e parë të bisedës me ju e përmenda që gjatë zhvillimit të luftimeve aty dalin edhe vështirësi dhe problemet të cilat kanë qenë të panjohura gjatë planifikimit të sulmit në Iran. Kështu që gjatë këtij rrugtimi bëhen edhe përmirësime dhe plotësohen ato mangësi që kanë ndodhur në planin e parë, paraprak dhe kalohet në opsionin tjetër. Sigurisht që këto opsione përpunohen edhe më herët dhe nuk është vetëm një mënyrë se si do të sulmohet Irani, por janë disa plane dhe opsione të cilat duhet të zbatohen dhe kalohet në fazat e caktuara. E kemi vërejt që sulmet në Iran jenë bën gradualisht dhe jenë bën me një përzgjedhje të caktuar dhe ato kanë shku përpara duke eskaluar për shkak të faktit që Irani në vend që të gjente që në fillim një zgjidhje dhe të ulej për bisedime, ata kishin refuzuar bisedimet.
Prandaj edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli, secili pranë mënyrën e vet duke synuar që të arrijë objektivat e veta, kishin ngrit nivelin e këtyre sulmeve dhe me këto sulme donin t'i banin me dije Iranit që nuk do të ketë zbrapsje derisa të arrijen objektivat në radhë të parë politik, për shkak se në objektiv ushtarak nuk ka kuptim që të realizohet nëse nuk e përmbush edhe objektivin politik. Por këto me kalimin e kohës duhet ta gjejnë një momentum përshtatshëm dhe të plotësojnë njëna tjetrën në mënyrë që Irani më pastaj të detyrohet dhe të ulet në tavolinën e bisedimeve në mënyrë që të gjendet zgjidhje politike. Por deri në momentin kur Irani nuk pranon që të ulet dhe të bisedoj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të kemi këso ngritjesh edhe ramjesh të sulmeve në për objektiva të caktuara, sepse më herët e dim që SBA i dha një vërejtje Izraelit që të mos sulmonte disa impiante atje të energjetikës, por ma vonë ndodhen edhe ato sulme, ndodhen edhe të impianti i prodhimit të bombave atomike të infrastrukturës, të kuptohemi, është fjala për infrastrukturën, jo për vetë shkatrimin e mjetit luftarak. Dhe kështu do të shkoj ky përshkallëzim derisa të vjen një momentum i përshtatshëm për të ulë në tavolinë të bisedimeve. Po, të nderuar shikues, shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi sërish së bashku për një tjetër këndvështrim teje të rëndësishëm të këtij konflikti të armatosur.